e kam kërkuar takimin për javën që shkoj, mirë po mu pa thënë që duhet të deeskalohet gjendja, e më pas kishim rëmbimin e tre policëve tonë në Leposaveç, pra eskalimi ushtua dhe vetëm më pas unë uftova për një takim të radhës në Bruxelles që nuk jemi sigurt nëse është menduar saksisht për datën 22 apo 23 qershor për shkak të mesazheve të ndryshme. Sido që të jetë, unë dua që fillimisht të pres vizitën e ambasadorit Jetish Jashari në Burg në Kraljev dhe vetëm më pas kur t'i kem të dhënat nga kjo vizitë e tre policëve tonë që po mbohen peng, që po mbohen rob në Serbi, si hakmarrje për luftimin e krimit organizuar dhe korrupsionit në Kosovë, do ta marr vendimin dhe do ta jap njoftimin për këtë. Kur është vizita? Kur do të bëhet vizita? Vizita është menduar me sa kam informacione deri në këto momente për ditën e nesërme. Dhe unë do t'jem në kontakt me ambasadorin ton që të më njoftoj për gjendjen e këtyre tre policëve ton që po mbohen peng, pra që po mbohen rob në Serbi.